Festa e Shën Rrokut mbledh çdo vit me 16 gusht dhjetra besimtarë në zonën e Shirokës. Besimtarët kujtojnë shtektimin që ky shenjt bën në këtë zonë, duke qenë mbrojtës i peshkatarëve që në urit e liçenit sigurojnë jetesën. Në fjalën e tij para besimtarëve, meshtari Don Martoriaku dha mesazhin për rrugën e zonës së Shirokës, duke thënë se është zemra e qytetit të Shkodrës. Ai tha se ky vend nuk do shuhet asnjëherë dhe kërkoi që pushtitë verdor pa adhunuar. Të brajë burra që janë më shumë, jam i sigurt që me pyet sot e kanë një mesazh për ne. Sidomos për ne që jena pak më të ri. Nëse Shiroka, ky vend, Shkodra, ishte kaq e rëndësishme për kishën, për kulturën e Ungjillit, ne sot, brez të ri, a jena të Zot, a ja lot aftë Ungjillin e Krishtit me mishnu një jetën tonë të përdiqme, me majtë atë fejtë që e kënë majtë këto, të partë tonë. E sot, është një mesazh. Komunizmi ka ra, lëvdizot epidemit kën ikë, mërtaj s'kena ikë, dhe virus ikë, gjithë shka këlloj. Sot, linë pre pytja, cila mund tjetë epidemia e rraus. Cila mund tjetë ideologjia e rraus. Jo shifni Shirokën këto, që duke ca është zbraz, ose për doko filloj mu zbraz, njerëzit filloj mu largu, filloj me ikë, të krishtene katolik filloj me jetë prep ma pak. Por masaroni, Shiroka është zemra e qytetit Shkodrës. Nuk ka më u zhduk asiherë, ky vend nuk ka më u shu asiherë, ky vend ka më u rikthy edhe herë me lulzu, sikur sa ka ndikur. Ka më pas lavdinë vet. E shpresoj se kjo rreziko, unë shpresoj që edhe pushteti, qeveria të vendor në këtë vend për me vlerësu ashtu sikur se e meriton ky vend. Pa dhunu, Shirokën nuk duhet me dhunu, as poplit e as vendin, por duhet me edasht. E nëse nuk për me edasht duhet me njoft, e kush nuk e njoft nuk mund të dojnë. E unë shpresoj që u shka në dorë, fatet, toksore këti vendit, e pas kujdes maksimal për me njoft këtë vend, me edasht, mos me dhunu, por me trajtu me butësi e me estetik këtë vend. Por njëtën kohë, edhe ne si besimtar, duhet që mos mu shka përderë mas interesave të momentit, mos në arren ideologjia e të pasunit, ideologjia thjesht me kap që të mundna, me kenë sa ma shumë me shky për i këti vendit, kjo është vendi jonë. Shiroka është vendi jonë, është vendi më është e maj bukur që kena në Shkodër. Duhet të trajtojmë me dashni, me respekt, pa dhunu, as natyren, por mi gjitha e la që është pjesë në shpirë nore. Shën Rrokut është shenjti të cilit janë kushtuar më shumë kishat e kapela në të gjithë botën, me vdekjen e prindërve i shpërndau pasurinë e tij dhe nisi shtektimin në Rom, ku gjatë rrugës shoqëtohej të sëmuret me murtaj të zezë.